Atëherë mirëmëngjes, faleminderit gjithëve për pasqyrimin edhe për interesin e treguar. Sapo kreva detyrën time si qytetar, votova, ftoj të gjithë qytetarët e Tiranës që të shkojnë sot në qendrat e tyre të votimit për të kryer detyrën e tyre si qytetar për të votuar. Ftoj të gjithë të rinjt. Të gjithë ata mira qytetarë që në këto 5 muaj kam takuar duke shtrënguar duar, duke i parë në sy dhe duke folur për ndryshimin. Sot është dita e madhe. Sot është 14 maj që kemi pritur aq shumë që të gjithë. Është dita ku keni në dorë fatet e këtij qyteti dhe ndryshimin e keni vetë në duar. Ndaj kam një apel mbi gjitha për rinin, për ata që për herë kam thënë për naçut e Tiranës, për gjithë ata që e kuptojnë atë që po i them, për gjithë vajzat, djemt, gjithë të rinj që kanë një moment në cilin mendojnë që duhet ikin nga ky qytet, apo e kanë më të lehtë për të menduar që mund të marrin një kamion për të ikur nga Tirana, apo mund të marrin gomonet për të ikur, i them jo. Hajdeni votoni, hajdeni bashk të ndryshojmë të ardhmen e qytetit tonë. Për të gjitha ato punë të pabëra, për të gjitha ato abuzime që kemi parë në këto 8 vite, për të gjithë shpresat që janë shuar në këto 8 vite, për gjithë ata qytetarë që janë larguar, për gjithë ato të afërm tuaj që janë larguar, dilni dhe votoni, mos harroni. Askush nuk ju kontrollon dot votën, as Belind Kolliçi dhe as Erion Veliaj. Ftoj të gjithë qytetarët të vinë ke kutitë e votimit, të shkojnë në dhomat e fsheta, të votojnë me ndërgjegje të pastër, të votojnë për të ardhmen e fëmijëve tyre, për të ardhmen e familjeve tyre dhe të votojnë për 4 vitet e ardhshme. Unë e them dhe njëherë, e kreva detyrën time, tashmë do të shkoj në selin qendrore të Partisë Demokratike, jam duke marrë informacione nga të gjithë qendrat e votimit në Tiranë, deri tani përpos disa gjërave të vogla teknike, procesi është duke shkuar normalisht, i bëj thirrje edhe një herë gjithë qytetarëve, dilni votoni masivisht. Sot është një ditë feste për gjithë ata që më kanë thënë në këto muaj që kur po vjen dita e ndryshimit, sot është dita e ndryshimit, 14 maj. Dilni dhe votoni. Faleminderit gjithëve. Faleminderit. Faleminderit.